Takoi në rrugë striptisen që e puthi në buzë brenda shtëpisë, Kristi tregon se çfarë ndodhi. Takoi në rrugë striptisen që e puthi në buzë brenda shtëpisë. Gjatë festës së beqarisë së Luisit, Kristi u mahnit pas një striptise e bjonde, me cilën kërceu gjatë gjithë natës e madje shkëmbyen një puthje. Kur vajzësi duhej të largohej, tha Kristit, të takoheshin pas Big Brother dhe ai pranoi. Pas marimit të reality show, Tiori ndau me fansat e saj një video ku Kristi shfaqej duke hipur tek makina e klubit të natës. Si qëndron e vërteta e të gjithë kësaj, Kristi vendosi ta sqaronte vetë. Dola nga makina dhe çuditërisht ishte taksi aty. Unë se prisja fare, asa i shoferi në fillim nuk po shikonte fare. Edhe unë kur e pash më ka ardhur shumë për të qeshur sepse ishte koincidencë.